Fantezia, ti kam rregulluar të gjitha. Teze, të betohem e kam fation. Po, çam ka rregullu, ha? Kam këtë shoqen unë në Itali? Po. Kjo, pas ka qënë besa e të dashurës e një ushtari italian që ka qënë në Shqipëri në kone luftës. E që jungë këtu? Prit, do hysh. Dhe kur këthejt kjo në Itali, i mbeti mëndja tek Shqipëria, sepse këtu e kështë trajtuar si mikë, si vla. Po, dhe? Qëfar po i thotë? Nuk e di, po, për mirë do t'jetë. Unë nuk e kam besë. Bela, beti është kushërim, ha? Duhet të respektojte, në të mirë, në të keqë. Dhe kur këthet, i futet biznesit. Do t'i që bëhet i pasur? Teze, unë në komas për hyë, ha? Prit, do hysh. Dhe një pasurit, ja lësë bijës, ha? E cila është mamaja e kësaj shoqës që kam unë në Itali. Unë, Teze, unë, po unë. Tani do hyshti. Do ti që kjo shoqja ime e ka vajzën single? Dhe? Dhe vajta e pash. Preti, copa e yllit, copa e yllit. Dhe kishte të njëjtën energji që ke ti. Yll për çfarë, Teze, se s'po kuptoj. Po për ty, më për ty. Preti, si vjen të qaj, atani të qaj. Nuk ti, nuk ti. U të shmën basteje, i tërgova një foto të ndën kur ishe 4 vjeç. Iku, iku. Mua më duket se po e hanë fatjone. Jo më jo. Duket se i ka gjetur në usë. Ti duhet e ndelosh këtë. Ndryshe? Nuk e një unë atë nusën që i ka gjetur e. Teze. Iqë teze. Vajza është dakord. Pret vetëm që ti të shkosh atje. Teze. Iqë, teze. Sa familje mirë janë? Nuk di, kjo do vazhdoj për mjekësi, do jetoni si mbretë. Teze. Iqë, teze të lutem, jo. Edhe ti do ikësht të punosh atje, të kam gjetur pun të miku im që merët me qatit. Iqë, teze. Ua, po shpinë që ta kam gjetur një gjitur me këtë shpinë e kësaj vajzës, Mariangela e ka emrin. Po, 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 qëpare emrin? Mariangela, o zot. Teze. Iqë. E të shpar përpendoja? Filosh dhe ti një shkollë. Të kam gjetur një shkollë me gjusëm të shmimi. Teze! Që teze, s'ka teze këtu? Si thua, do filosh për juridik? O, teze! Kam njërën, quat Sara. Sara, lërë Sara, nuk është gjerë. Si nuk që ka gjë, ku e ke parë, ti se ke parë? Që ti e ke parë, Mariangelën që thua e për? Unë du Sarën. Unë du Mariangelën. Teze, kam një spullë, sot tashme 4 vjetë nga Italia dhe kam të pamundur. Më vjen keqë, zbohet. Su boka, a? Dekord, ti e di, jetë ajo të është. Më zbekë shumë. Nuk...